Burimi shkurtimisht, jemi në limitin. Po, për thjetën deputetit, si është, më thotë, 1-2-3 reforma që janë ndërmarrë, që kanë lënë shenjë në zonën e Shqipërisë. Sa më thotë ka reforma tjetër, reforma energjisë, zoti Burimi, reforma drejtësie. Çfarë bën? Çfarë? Rrugë drejtësia është një po mi mojo do mbani mendimin tuaj, ti mendon që akoma nëse ti mendon akoma që mund të vazhdojë me prokuror me gjykatës që kemi pasur përpara, që vetëm drejtësi nuk jepin shqiptarëve, ju vazhdoni të mendoni prapë ashtu. Sot ka drejtësi tjetër, nuk është perfekte, por është e ndryshme. Brezi i jashtëm i këtij vendi do të heqi këtij vendi këtë turp në histori, ku në kushtet tuaj një çiban i huaj, një organizëm Europian-Amerikan vendos drejtësinë. Do me të që një një grek, do e para, qëra bëtë energjive, qëra reformë bëtë energjive? Erdhëm në fund, burimi se s'kemi më kohë. Jo nuk ka si reformë. Do të kemi për paneleve, pra, do jemi pra bashkë. Nuk kemi më kohë burimit, falenderoj shumë. E te i kaluam kohën.